Dhaib Kitilman është një shtetas sudanese e cila thot se është dashuruar me Pogradecin. Ajo e ka vizituar qytetin 29 vjet më parë dhe që prej atëherë nuk i është ndarë pothuajse çdo vit. Jo vetëm kaq, por tashmë ka nisur që edhe miqtë e saj t'i sjellë në qytetin liqenor. Kam ardhur në Pogradec për herë të parë në vitin 1995 dhe prej asaj dite kam rënë dashuri me natyrën. Më pëlqen shumë të qëndroj në Pogradec. Kam qëndruar këtu shumë herë dhe kam dashur ta shpërndaj dashurinë time për këtë qytet me kolegët e mia në Danimarkë. Mendoj që janë të impresionuar nga kjo zonë, shumë prej tyre do të vinë sërish me grupe vitin tjetër. Jam në Shqipëri për të dytën herë. Isha vitin e kaluar, pasi kisha dëgjuar shumë për Shqipërinë nga miqtë e mi kosovarë. Shqipëria është e jashtëzakonshme, natyra e njerëzit janë miqësorë dhe nuk është problem të lëvizësh nga do. Pogradeci është një guri i çmuar. Nuk e vizitova vitin e kaluar, por mund të them që është një mrekulli. Pogradeci është i qetë, i këndshëm, çdo mëngjes notoj në liqen. Klima dhe e qetësia ka bërë që turistet daneze të vinë posaçërisht këtu për të bërë ushtrime joge dhe zbuluar zonën. Ato shprehen të mahnitura me çmimet dhe ushqimin, ajse tregojnë se kanë nisur të hanë vakte të shumta, gjë që nuk duhet ta bëjnë për shëndetin e tyre. Gatimi këtu është ekselent, kemi ngrënë shumë ushqime të shkëlqyera. Edhe pse në moshë të madhe, danezet e kanë nisur notimin në liqen për para pogradecarve, pasi zakonisht në qeshor askush nga pogradeci nuk lahet në këto ujra.